Ndeshja finale për Kupën e Republikës u zhvillua në stadiumin e qytetit të Shkodrës midis Dinamos e Vllaznisë. Pas barazimit në Tiranë, të dyja skuadrave u duhet vetëm një gol për të fituar kupën. Që në fillim të lojës, të dyja skuadrat kërkojnë me ngulmë rrugën e rjetës. Sulmuesit i afrohen disa herë portave kundërshtare. Kanë raste të shumta shënimi, por rezultati mbetet i pandryshuar, 0-0. Në pjesën shtesë të lojës, pas një përzihet vazhdueshme të futbollistëve shkodran, Zhega tund rrjetën. Një minutë më vonë, Bukatana e kalon kuotën e goleve në 2-0. Pastaj është Marko i Dinamos që shkurton këtë diferencë në 2-1. Kështu Kupën e Republikës për të tretën herë e merr Vllaznia e Shkodrës. Një fitore e bukur dhe merituar e kësaj skuadre në prag të 60 vjetorit të krijimit të klubit sportiv Vllaznia.